Na ndajnë vetëm pak javë larg nisjes e edicionit të tretë të Big Brother VIP Albania, në edicion i cili pritet me shumë interes nga një publik i gjerë dhe sidomos nga mediat roz, që vlojnë çdo ditë nga lajmet që qarkullojnë, se kush do të jenë opinionistët e rinj dhe kush do të jenë konkurrentët që do të futen brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Një pyetje që nuk i ka shpëtuar kujt, siç është përfolur shumë edhe në media, është nëse fituesi i edicionit të kaluar Luizi Elli do të jetë pjesë e këtij spektakli, këtë herë në rolin e opinionistit, punë të cilën e bëri për 2 vite me radhë Arber Hajdari. Gjatë premierës së filmit Peserjo, gazetari dhe moderatori i misionit Mos i bjerë me top, Ronaldo Sharka ka intervistuar disa nga personazhet më të përfolur të momentit, mes të cileve dhe këngëtarin Shkodran, të cilën e pyeti dhe për thashë themet, nëse do të pranon të kthehej në Big Brother 6 muaj pasi u shpall fitues, por këtë herë si opinionist. Prisni dhe pak sa të filloj, diçka ka, arri un pa bër diçka, ishte përgjigjja koduar Luizit, i cili preferoi të mos fliste më tepër, duke bërë akoma më misterioze këtë çështje. Kujtojmë që premiera Peserjo duke se është pritur mjaft mirë nga publiku dhe është pëlqyer tepër, duke nisur të shënojë dhe suksesin e saj të parë. Përmes një Insta story, Bora ka treguar se ditën e djeshme, filmi ka shitur mbi 2000 bileta vetëm në kinemanë Cineplex. Duke shënuar kështu rezultatin më të lartë, përshitje biletash në Europën Juglindore. Nga Nigërmia dhe Buzi janë liruar të dilin e kaluar nga prangat nga vëllai i madh, për shkak të një dënimi që kishin. Të njëjtit kanë qëndruar të lidhur bashkë me Besa Zenelin dhe njëri prej tyre do të lësh shtëpinë të hënën. Mënyrë pas kësaj Ganiu ka zhvilluar një debat të ashpër me Ylli Dervishin. Ata kanë përfshirë në këtë mes dhe vëllain e ndjerë të gazetarit, të cilin e ka përmendur edhe disa herë. Sillu mirë, qetësou, ju drejtua Buzi Ganis. Humoristi më pas ju vërsul Buzit për situatën që krijoi me Santiana Malokun. Ai u shpreh se e respekton gruan e tij dhe ja merr parasysh çdo vendim, pasi e sheh nga jashtë më mirë. Gruan time e respektoj, e vlerësoj fjalën e saj, se është edhe publik, e vlerësoj më mirë situatën. Unë kam thënë, nëse gruaja ime më thotë se je duke bërë keq, unë kam thënë kam e dal, e lej më për vendin. I di ku i jep arsyet unë, e di si e luaj lojën time, theksoi ai. Kujtojmë që dy banorët thyen rregullat pak ditë më parë ku në gjendje të dhëruar shpërthyen në fyrje ndaj konkurrentëve të tjerë. Pas një mbrëmje argëtimi dhe konsumi të pijeve alkolike, disa nga banorët e Big Brother VIP Kosova kanë kaluar nga gëzimi në banalitet. Ndodhur në këtë situatë, vëllai i madh mori vendimin e menjëhershëm për t'i dërguar të dy në nominim. Influencera Sara Hoxha ishte ndër pjesëmarrësit në premierën e filmit Peserjo, ku Bora Zemani dhe Donald Vesha janë protagonist kryesor, teksa po parakalonte në tapetin e kuq, ajo që nuk i shpëtoi as pyetjeve pikante të moderatorit Ronaldo Sharka, i cili e pyeti Sarën për marrëdhënien me partnerin e saj, këngëtarin e njohur Ledri Vula. Kur do të dilni një reagim ti dhe Ledri për situatën tuaj, pyeti Ronaldo. Unë dhe Ledri do ta bëjmë një reagim publik për situatën tonë kur të jemi gati. Do të themi çfarë të duam ne që ju të dini, u shpreh Sara duke mos treguar më shumë detaje për ndarjen e tyre. Teksa Ronaldo insistoi në pyetjen e tij jeni bashkë apo jo. Pas kësaj Sara i kenë acaruar nga intervista duke mos dhënë asnjë përgjigje më tepër. Sara Hoxha është një emër mjaft i njohur në botën e medias. Lidhja e Sarës me Ledri Vulan u bë akoma më i fortë në vitin 2020, kur erdhi në jetë vajza e tyre Poem Blu Vula. Poem Blu, vajza e Sarës dhe Ledrit, pak ditë më parë festoi ditëlindjen dhe mbushti 3 vite jetë. Sara postoi një foto të vogëlushës së saj dhe i ka uruar ditëlindjen me fjalë të bukura. E ke ndryshuar jetën time, Poem. Faleminderit që më ke bërë maman më krenare. Nuk e kisha menduar kurrë që do të bëhesha. Shpresoj që jeta jote të jetë ashtu siç je ti. Gëzuar ditëlindjen goca ime, motra ime, shoqja ime e ngushtë. Nga ana e Ledrit nuk ishte asnjë urim, madje as nuk postuan foto nëse kanë festuar bashkë ditëlindjen e vajzës së tyre.